Kapucari i varfër. Një herë një kohë, në qytetin Arazar, jetonte një kapucari i varfër i quajtur Bram. Brami punonte gjithë ditën për të mbajtur familjen e tij. Por çdo ditë që kalonte, ai po fitonte pak e më pak. Një ditë, ndërsa po rregullonte kapucë të vjetra, tek ai erdhi një burr. Ai ishte i gjatë dhe misterioz dhe mbante kapele dhe pardesy. Përshëndetje, miku im. Dua thjesht të lustroj pa kapucët. Nuk kam para me vete, por duhet të shkoj më një herë në një vend shumë të rëndësishëm. Kapucari hezitoi, sepse nuk ishte fituar asgjë gjithë ditën, por në fund pranoi ta ndihmonte. Po, zotri, do të ndihmoj. Të lutem, ulu këtu dhe vendose këmbën në kuti. Burri ul dhe Brami ja lustroi kapucët kaq mirë sa ato shkëlqenin si uji në qiellin e natës. Mbaruam, zotri, punë shumë e mirë, miku im. Më beso që do të shpërblej për këtë ndihmë që më dhe. Unë jam një magjistar, edhe jetoj në një kasolle në hyrje të pyllit. Edhe tani duhet të takoj magjistar të rëndësishëm nga Senali. Ju më keni bërë një nder të madh. Magjistari kërciti gishtat dhe me një herë para kapucarit mes një shtëllunge tymi u shfaq papritur një dhi. Brami u befasua. Kjo është një dhi magjike. Mjafton t'i thuash vetëm dhi, shkundu fort dhe më sill mua një thesar. Dhe në qast do të shosh për para vetes një pirg me moneda të arta. Pas i tha këto fjalë, magjistari u zhduk me shpejtësi. Wow! Këtë duhet ta provoj më një herë. Dhi, shkundu fort dhe më sill mua një thesar. Dhia u shkund dhe prej saj ra në tokë monedha ari. Kapucari u shtang nga habia. O Zot, ai burri paska thënë të vërtetën. Duhet të shkoj në shtëpi edhe t'i tregoj familjes. Brami mblodhi veglat, mori dhin në kurriz dhe me gëzim të madh u nis drejt shtëpisë. Ndërsa po ecte, ai po kalonte pranë shtëpisë së hallës së tingrit. Ajo e pa të duke ecur me dhin mbi kurriz dhe i thirri: "Hej, Bram! A do vish të rish pak me hallën tënde?" Ai mendoi me vete, nëse duhej të shkonte dhe të rrinte me hallën, sepse donte të shkonte në shtëpi dhe t'i tregonte gruas për dhin. E po, i lodhur jam edhe i jetur gjithashtu se kam ecur me dhin mbi supë. Ndoshta mund të pi vetëm një çaj edhe pastaj të shkoj në shtëpi. Brami shkoi në shtëpinë e hallës dhe para se të futej brenda, ja dha dhin asaj dhe i tha: "Çfarë do që të bësh, vetëm mos i thuaj këto fjalë. Dhi, shkundu fort dhe më sill mua një thesar." Brami ul dhe po priste hallën që t'i sillte çajin dhe ndërsa priste, i ngriti po mendonte se çfarë ka dashur të thotë ai kur i tha që të mos i thoshte ato fjalë. Ajo shkoi në kuzhinë ku ishte dhia dhe ju afrua asaj duke thënë fjalët magjike: "Dhi, shkundu fort dhe më sill mua një thesar." Me një herë, dhia u shkund dhe monedhat e arta ranë në tokë. O, Zot, pikërisht kjo është ajo që më duhet mua. Duhet ta gënjej disi Bramin. Ingridi përzjeu disa barna në çajin e Bramit dhe ja dha atij që ta pinte. Me një herë çaji e vuri në gjumë. Sa po kapucari ranë në gjumë të thellë, Ingridi e zëvëndsoj dhin magjike me një nga dhite saja. Të nesër me në mëngjes, Brami mori dhin mbi kurriz dhe u nis për t'u kthyer në shtëpi. Kur mbërriti atje, i tregoj gruas qesen me florin. "Ja, meri këto florin dhe na përgati tani një drek të mirë për sot." Gruaja ishte aq e lumtur sa nuk mendoj ta pyeste se ku i mori florint, por u nis për të shkuar në treg. Pas disa kohësh, i duhej të merrte përsëri florin nga dhia dhe përdori fjalët e tij magjike. Ai i tha ato fjalë siç i kishte thënë magjistari, por dhia si të ishte dru as që lëvizi. "E çuditshme, pse nuk funksionon më?" Ai përsëriti fjalët magjike, por ishte e kotë, sepse dhia vazhdonte të mos nxirrte asgjë. "Më duhet të sajohem me monedhat e floririt që më kanë mbetur dhe pasi të më kenë mbaruar, do më duhet që të shkoj të atakoj përsëri magjistarin." Pas disa ditësh,
ndërsa gruaja po i thoshte që të punonte sepse Florin po mbaroheshin, ai u nis për të gjetur magjistarin. Më në fund, ai e gjeti kasollën e magjistarit, u fut brenda dhe foli me magjistarin. I tregoi atij se kishte nevojë të ushqente familjen. Magjistari ishte një njeri i dhemshur. Ai vuri dorën në supën e këpucarit dhe i tha: "Mos u shqetëso, miku im. Kjo është mbulesa magjike. Mbaje në krah dhe thuaj: O mbulesë magjike, shtrohu vet dhe shtro gostin. Dhe tavolina do të mbushet plot dhe ti do kesh para vetes ushqimet dhe pijet më të mira." Brami u mahnit kur dëgjoi ato që i tha magjistari. Ai e falenderoi atë dhe u nis të kthehej në shtëpi. Ndërsa Brami po kthehej në shtëpi, ai arriti në fushën ku rrinte halla e tij dhe vendosi të hante një drekë me të nga mbulesa magjike. Po kaloja këtej dhe me që u tregove sjellshme dhe më shërbeve çaj herën e fundit, mendova të ta kthej respektin edhe të të sillja ca ushqime të mira. O, sa i sjellshëm! Urdhro brenda. Kështu Brami u fut brenda dhe me mbulesën magjike në krah, ai tha: "O mbulesë magjike, shtrohu vet dhe shtro edhe një gosti." Brenda pak çastesh, para tyre u shfaq një tavolinë e bukur e mbushur me ushqime nga më të shijshmet. Halli ngriti ushtang dhe me gjithë gjestin bujar të Bramit, vendosi t'ia hedh përsëri këpucarit, duke i hedhur dhe këtë herë bar na gjumin në ushqim. Kështu, ata u ulën dhe hëngrën derisa u ngopën, duke shijuar deri në fund gostinë e bollshme. Shumë shpejt këpucarit i erdhi gjumë dhe filloi të gërhiste. Ndërsa i flinte, halla e zëvëndsoi mbulesën magjike me një të zakonshme duke ia hedhur Bramit edhe një herë. Të nesërmen, Brami u kthye në shtëpi dhe duke mbajtur mbulesën në krah, tha fjalët magjike. Këtë herë, magjia nuk u bë dhe këpucari mbeti i ngrirë në mes të dhomës së tij. Gruaja që e pa, mendoi se varfëria ja kishte bërë burrin të çmendej dhe doli nga dhoma. "Kjo është e pamundur. Me siguri halla ime duhet ma ketë hedhur në një mënyrë." Brami u nis edhe një herë për tek shtëpia e magjistarit. Ai i shpjegoi magjistarit gjithçka i kishte ndodhur dhe ju lut që ta ndihmonte edhe një herë. Magjistari, duke qenë një njeri i dhëmshur, pranoi dhe i tha: "Bëj si të them, edhe merre këtë pendë magjike. Rrugës kur të kthesh, vizito hallën. Edhe thuaj se kjo pendë do t'i plotësoj të gjitha dëshirat që i thot dhe i do zemra e saj. Pastaj thuaj që të thot këtë magji: O pendë magjike, më plotëso një dëshirë. Dhe me njerë penda do t'a gudulis atë pashtimisht dhe pa pushim." "O, faleminderit, zotri i nderuar." "Edhe mos haro, mund t'a ndalësh vetëm duke i thënë: Pendë magjike, dëshira ime u plotësua, dhe gudulisja do të ndalet." Brami falenderoi magjistarin nga zemra dhe u nis drejt shtëpisë së hallit ngritit. Kur arriti tek shtëpia e hallës pranë fushës, i tregoi asaj për pendën magjike. Menjëherë gruaja, që hëngri mashtrimin e këpucarit, tha fjalët magjike: "O pendë magjike, më plotëson një dëshirë." Penda fluturoi në ajër dhe papritur filloi të gudëriste gruan. Halli ngriti u shkul së qeshuri, derisa nuk po mbahej dot. "Mjaft, mjaft! Të lutem, mjaft! Do ta ndaloj vetëm nëse më plotson një kusht." "Thuaj çfarë të duash. Do të ta plotsoj." "Mirë atëherë. Të lutem, më kthe atë që më takon mua. Do me thënë dhinë magjike dhe mbulesën magjike." "Mirë, mirë, mirë, i ke në kuzhinë." Kështu Brami shkoi në kuzhinë dhe mori mbulesën e tij në dorë dhe dhinë e hodhi në kurriz. Sa po doli nga kuzhina, ai tha: "Pendë magjike, dëshira ime u plotësua." Penda magjike fluturoi rreth tij, duke e bërë të zhduket dhe të shfaqet me magji në shtëpinë e tij. Sa po u shfaq në shtëpi, ai i tregoi gruas dhinë magjike dhe mbulesën. Gruaja u gëzua shumë dhe e përqafoi menjëherë. Më pas ata u ulën dhe po hanin ushqimet e shijshme duke biseduar se si ta përdornin sa më mirë dhinë dhe mbulesën magjike.
Kështu i përdorën Florind për të rritur biznesin e tyre të këpucaris, dhe me pjesën tjetër të Florinjve, ndimonin të varfrit në qytet. Ndërsa halli ngritit, Penda i shkonte herë mbas herë në shtëpinë e saj dhe e bënte atë që të ndimonte të varfrit dhe njerëzit në nevojë, të cilët dikur ajo i përçmonte.